Të gjithë përgjesim për njërën që ndodhi në bajnës të zveqarit më 24 shtator. përgjesim e mori Milara Dojqic, ishë në kuretar i Lizë Serbe për kërta arsye në tretetor të vitit 2023, unë daluan nga autoritetet Serbe, por gjukat e lartë në Beograd, refuzën kërkesën e prokurorisë për para burgim, me gjitha të për të gjithë procesen e jetimit, avokati Luka Jovanovic nga Serbia, tho që nuk ka koma informacione zyrtare, ka shumë pak informacione zyrtare për këtë qështje, as në këtë aspekt, as dhe pas lëshimit të arresit nga Interpol. Radojgjës po e në Serbi për bashkëpunin kriminal dhe mbajti legalet armëve dhe eksplozivëve. Nga sa kuptoj, kjo është një pikpa me gogja më ndryshën nga jetimi që po bëhet në Kosovë, e që është më e kuptuashme, e cile po ndot për kundur pengesave që Serbia ka me procedurat ligjore të nevojshme, që duen vetëm për të filluar jetimet, ka shpjeguar a i. Avokati gjatë kësaj bisede, ka thënë se i gjithë jetimi për Bajnskën, është të këthyrë në qështje politike, i gjithë rast i radojgjit e Bajnskën në të rësi, është një publik, rrethana dhe procedurat normale nuk duke se vlenë në këtë rast, sepse shumë gjëra që duhet të bëheshin gjatë periodës të remujore nuk janë bërë, ka potencuar Jovanoviq. A i foli gjithashtu dhe për veprimin e kolegut të ti që Tomi Stojkoviq, i cili e vëne kaluar për i e varezet e jashave në prekas. Sa i përket gjesit të ti, me që a i e bëri për të përkrau gjesin e Sanduloviq dhe një një mënyrë të ekspozonte, atë që a i si ipokrizin nga autoritetet serbe, sepse si që përmend shpesh, nuk është arresuar dhe asë nuk është marë në pyetje. Ma sa unë kam djeni, a është vazhdimisht në dhumë psikike nga shërbime sekrete, tha a i. Në Beograd, edhe që është jasë bëri Gogja të cilat u përcolën gjithashtu me kritikat të ashpër nga bashkimi evropian. Lidhur për jetimin e kësaj që është, evokatit të duhet që të angazhët një prokuror special. Ka akoma apsirë për përshkallzin të situatës aktuale, sepse me kalimin e kohës, shkall aktivitetet me mashtruese, do të dokumentojt edhe të shmuet edhe më shumë, e që do të jetë me vështjet të i Por Porumi për sigurit dhe demokraci, kemi propozuar zgjede një prokurori special, që të hetoj të gjithë aktivitetet ilegale dhe mashtruese rëzgjedeve, thaj. Dërka Gjovanovish me ndonë opozita serbe duhet të rrisë më shumë presionin për të uhetuar zgjedhjet parlamentare të 17 ditorit .20 2023.